gjithë nderuar shikues, është edicioni informativ në News 24. Deputeti i Partisë Socialiste Bujar Çela do të hetohet nga SPAK për shpërthimin në magazinën e tij, ku humbën jetën babe birë dhe u plagosën 7 të tjerë. Prokuroria e Fierit ka shpallur mos kompetencën, njëkohësisht po heton për 3 akuza ndaj deputetit Çela si shkelja e rregullave të mbrojtjes në punë, ndërtimi i paligjshëm dhe shkatrimi pronës nga pakujdesia. Akuza janë ngritur edhe ndaj disa inspektorëve të mbrojtjes së territorit të bashkisë Lushnja. Deputeti i PS-s Bujar Çela do të hetohet nga SPAK pas shpërthimit në magazinën e tij, ku humbën jetën babe birë dhe u plagosën 7 persona të tjerë. Prokuroria e Fierit shpalli moskompetencën pikërisht sepse në regjistrin e hetimeve për këtë rast është shënuar emri Bujar Çelës dhe sipas ligjit shqiptar deputetët hetohen nga SPAK dhe gjykohen nga GJKO. Ende nuk ka akuzë formale, për deputeti Bujar Çela do të hetohet nga SPAK për 3 vepra penale, shkelje të rregullave të mbrojtjes në punë, ndërtim të paligjshëm dhe shkatërim i pronës nga pakujdesia. Nga ana tjetër, gjykata e Fierit kërkoi pezullim të ushtrimit të detyrës sa shërbimit publik, si dhe ndalim të daljes së shtetit për kryeinspektorin e IMT-s Robert Kola, si dhe për 3 inspektorët, Miklovan Petro, Eugert Sina dhe Kudret Sula, të cilët do të hetohen nga SPAK. Gjithashtu nën hetim do të jetë edhe punonjësi njësisë bashkiake numër 5 në Lushnje, Ilmi Uku. Të njëjtën gjykata e Fierit caktoi masën arrest në burg për sipërmarrësin Leonard Gjini, ndaj të cilit rëndon akuza për shkelje të rregullave të mbrojtjes në punë. Përballë togave të zeza, Leonard Gjini nuk e pranoi akuzën, duke u shprehur se kompania e tij nuk i kishte nisur ende punimet në Kapanon dhe se punëtorët që po kryenin punimet gjatë shpërthimit nuk ishin pjesë e kompanisë së tij. Po ashtu, si prokuroria dhe gjykata e Fierit ka shpallur mos kompetencën për çështjen dhe ka urdhëruar dërgimin e akteve në GJKO si gjykatë kompetente për gjykimin e kësaj dosjeje. Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa e kundërshton në gjykatë pagesën e një fature prej 120.000 lekësh për të patur një kopje të akteve të dosjes ndaj tij. Ilir Beqa nuk do ta paguajë këtë faturë, ndaj kërkon gjykatës të detyrojë SPAK të japë aktet e dosjes pa paguar paraprakisht shpenzimet procedurale. Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa, i cili është në hetim për aferën e koncesionit të sterilizimit, si dhe për abuzime milionshe me fondet e Bashkimit Evropian, gjatë kohës që drejtonte agjencinë sa SPAK, i është drejtuar gjykatës së posaçme dhe e kundërshton pagesën e një fature prej 120.000 lekësh. Kjo pagesë është ngarkuar nga SPAK në momentin kur institucioni i ka vënë në dispozicion aktet e dosjes hetimore të kërkuara nga ish-ministri në funksion të mbrojtjes. Ilir Beqaj në hetim për shpërdorim detyre e ka refuzuar pagesën dhe i është drejtuar gjykatës së posaçme me kërkesën që ta detyrojë SPAK të jap aktet e dosjes pa i shlyer paraprakisht shpenzimet procedurale. Gjatë seancës së të njëjtës, avokati i ish-ministrit i tha gjyqtarit Erjon Bani që për shkak se Ilir Beqaj është person në hetim, nuk duhet të paguaj për aktet e dosjes, me arsyetimin se shpenzimet procedurale të procesit paguhen në përfundim të tij. Gjykata i lakon mbrojtësi deri më datë 11 mars që të paraqes provat në formën e kërkuar nga ligji dhe më pas pritet të dalë me një vendim. Ilir Beqaj paraqitet çdo të premte në prokurorinë e posaçme në zbatim të vendimit të gjykatës që ka caktuar ndaj tij masën e sigurisë detyrim për paraqitje dhe ndalim për të dalë jashtë vendit në lidhje me aferën e koncesionit të sterilizimit. Pas 5 muajsh tensione dhe kaos në kuvënd, duket se ka dhe tym të bardhë, sepse sa i takon bllokimit e jetës parlamentare në kuvënd ka dhe negociata. News 24 ka mësuar se mes majorancës dhe opozitës po zhvillohen pra negociata tila, përsa i përket situatës së krijuar dhe me shpresë se mund të krijohet një dalje nga kjo situatë për t'u rikthyer normalitetit në parlament. Është Osman Stafa tani në një lidhje të drejt për drejt për të mësuar më tepër. Osman, të përshëndes. Nisida, përshëndetje. Në fakt është shumë e vërtetë, ditën e djeshme ka qenë News 24, media e parë e cila ka lajmëruar se pas 5 muajsh bllokimit të jetës parlamentare nga opozita ka nisur negociatat mes palëve me qëllimin për të dalë nga themi ngërçi politik ku palët pra ishin futur, ku vendi ishte futur. Sa kaq kemi mësuar gjithashtu se burimet tona pra pranë kuvendit të Shqipërisë na kanë konfirmuar se vet Lindita Nikola,
kryetarja e Kuvendit të Shqipërisë është angazhuar gjithashtu për zgjidhjen e kësaj situate dhe bëhet me dije sipas zbulimeve tona se ditët e fundit, pra në javën e fundit, vetë Lindita Nikola ka thirrur në zyrën e saj në Kuvendin e Shqipërisë kryetarët e grupeve parlamentare të partive politike në Kuvendin e Shqipërisë. Pra bëhet fjalë për kreun e grupit parlamentar Partia Socialiste Bledi Çuçi, Gazmend Bardhin si kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, më pas Mesila Doda dhe Dashamir Shehi. Pra, përkatësisht katër kryetarët e grupeve parlamentare të partive politike të caktuar në Kuvendin e Shqipërisë, ku zonja Nikola u ka kërkuar atyre që të gjejnë një zgjidhje për ngërçin politik të krijuar në Kuvendin e Shqipërisë pas bllokimit që i ka bërë jetës parlamentare grupi parlamentar i Partisë Demokratike që prej 5 tetorit të vitit të kaluar. Të paktën kjo është një propaskend që News 24 ka mësuar sa i takon zhvillimit të negociatave dhe bëhet me dije se pas këtij takimi ka nisur më seriozisht edhe vijimi i negociatave të palëve, ku ditën e djeshme të paktën e kemi raportuar, por e konfirmojmë dhe ditën e sotme se 3 pikat, të cilat janë kërkesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike sipas zbulimeve tona lidhen me ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare, një kërkesë kjo e ka hershme e grupit parlamentar të Partisë Demokratike i cili nuk të rihiqet nga kjo kërkesë, por do të shohim pasi pritet që këto komisione hetimore parlamentare të ngrihen me ligjin e ri. Ndërkohë që një pikë tjetër e cila është kërkuar nga opozita lidhet me Komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore, ku gjithashtu kërkesa sipas asaj që ne dim lidhet me bashkëkryetarin e reformës zgjedhore, ndërsa kërkesa e tretë lidhet me nismat ligjore të propozuara nga deputetët e opozitës në Kuvendin e Shqipërisë, pra që ato të merren parasysh dhe në konsiderat nga majoranca socialiste, ku gjithashtu duhet bëjmë dije se disa prej këtyre kërkesave, nismave ligjore, amendamenteve të propozuar nga deputetët e opozitës janë rrëzuar me vot nga deputetët e Partisë Socialiste. Por gjithashtu nuk duhet të harrojmë dhe faktin tjetër, gjithashtu të raportuar ditën e djeshme, por edhe të zbardhur apo konfirmuar edhe ditën e sotme se vet faktori ndërkombëtar se lidh diplomatike në kryeqytet, pra në Tiranë, kanë ftuar themi përfaqësues nga të dyja kampet opozit për të kërkuar zgjidhjen e ngërçit politik të krijuar. Pra, duhet të theksuar gjithashtu se thirrjeve të ndërkombëtarve për të gjetur një zgjidhje për zhbllokimin e jetës parlamentare, duket se janë përgjigjur faktorët politik, të cilët janë aktor në këtë përplasje të krijuar prej tashmë prej muajsh, ku Linda Nikola ka ndërmarr hapin, siç unë e thash, për të thirrur në zyrë kryetarët e grupeve parlamentare dhe për t'i kërkuar atyre zgjidhje të situatës së krijuar, por nga ana tjetër dhe faktori ndërkombëtar i cili ka kërkuar dhe nxit palët që të gjejë një zgjidhje për situatën e krijuar. Po, pra Osman, ne kemi folur shpesh për negociata, jo për zhvillimet e fundit, por e kam fjalën këtu që kur kanë nisur kriza me opozitën, por duket se gjithmonë kanë dështuar. Me sa duket, palët janë të detyruar të kenë apo të tregohen të vullnetshëm për të arritur në seanca normale, të paktën cilat nuk është se do t'i kemi larg apo jo, duket një shenjë mirë së afërmi. Të paktën këto negociata janë të para që zhvillohen pas 5 muajsh, duke qenë se deri tani jemi përballur vetëm me deklarata të kampeve të cilët deklarojnë se ne jemi të gatshëm për gjetur zgjidhjen e situatës, por asnjëherë nuk u arrit në një situatë konkrete ku të palët të negocionin me njëra tjetrën sa i takon zgjidhjes së krizës parlamentare, asaj të bllokimit të jetës në Kuvendin e Shqipërisë dhe komisionet parlamentare, dhe kjo është e para herë pas 5 muajsh që palët janë duke negociuar, duke qenë se duhet të theksuar fakti se palët janë ende duke vijuar negociatat e tyre për zgjidhjen e ngërçit politik, por duke ju referuar edhe deklaratës së bërë ditën e djeshme nga Elisa Spiropali në Kuvendin e Shqipërisë, ajo deklaroi se po fliste për herë të parë pas rreth 4 muajsh në një seancë plenare dhe nga ku theksoi faktin se shumë shpejt do gjendet dhe zgjidhja politike për situatën e krijuar në Kuvendin e Shqipërisë, dhe patjetër kjo fjalë zonjës Spiropali nuk ishte thjesht një deklaratë hedhur për konsum politik, por patjetër ka propaskendat e saj, të cilat News 24 ditën e djeshme por dhe ditën e sotme është duke i transmetuar dhe duke i raportuar për publikun. Faleminderit Osman për gjitha informacionet. Faleminderit juve.
Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta u shpreh kundër ligjit të investimeve strategjike pasi e shehat vetëm për interes të investitorëve të afërt me kryeministrin Edi Rama. Kreu i Partisë së Lirisë u shpreh se nuk mund të ketë reformë zgjedhore pa qenë pjesë e dialogut opozita. Ilir Meta deklaron se ligji për investimet strategjike nuk ka për qëllim interesin publik, por vetëm interesin e investitorëve të Edi Ramës, të cilët sipas ish presidentit do të jenë përfituesit e vetëm. Është qartë që çdo ndryshim nuk bëhet në interes të investimeve strategjike, po bëhet në interes të investitorëve strategjik të përzgjedhur dhe të lidhur me qeverinë dhe me kryeministrin. Janë investime të cilat nuk synojnë zhvillimin e vendit, por grabitjen me ligje të posaçme, të pasurive, të resurseve. Kreu IPL shtoi se për të çuar përpara reformën zgjedhore, duhet diskutuar me shumicën dhe opozitën e vërtet. Nuk mund të ketë reformë zgjedhore nëse nuk garantohet përfaqësimi i opozitës në mënyrë të plotë dhe të drejtë, në bashkëdrejtimin e komisionit dhe në përbërjen e tij. Meta përshëndetje dhe përkrahu rezolutën e miratuar këtë të mërkur nga Partitë Popullore Europiane, ku sipas tij bëhet përgjegjës qeveria për situatën e krijuar në kuvend, e po ashtu se ndaj kryebashkiakut të zgjedhur të Imarës janë bërë padrejtësi. Partia Lirisë i bashkohet thirrjes së forcës kryesore politike në Parlamentin Europian për zbatimin e shpejtë të të drejtave parlamentare dhe kushtetuese të opozitës së Shqipërisë, duke përfshirë funksionin e saj themelor për të mbajtur ekzekutivin përgjegjës përmes funksionimit normal të parlamentit. Mirë, do të ndjekim tani të nderuar shikues një deklaratë për media në Sorina Koti, mesazh në fakt për ditën e gruas 8 marsin. Ka qenë nevojshme për shqiptarët, ende nuk është miratuar nga Parlamenti i Shqipërisë. Ne si Parti Demokratike kemi kohë që kemi depozituar të projekt ligj në kuvend, por ende nuk është marrë asnjë lloj mase nga Lindita Nikolla edhe nga Komisioni i Ekonomisë. Ne kemi kërkuar që ky minimum jetik të vendoset, sepse kjo situatë e vështirë ekonomike për Shqipërinë, ndoshta do të ndihmojë sadopak qytetarët në këto vështirësi, qoftë inflacionit, qoftë rritjeve të çmimeve. Është një situatë që vetëm Shqipëria nuk e ka të miratuar minimumin jetik, kjo vlerë e cila do të ndihmonte sadopak përdaljen nga kriza dhe nga varfëria. Shqipëria është nga vendet e vetme në Ballkan dhe nga vendet e Evropës që nuk e ka të miratuar me ligj minimumin jetik. Ne kemi kërkuar me ngulm disa herë në Komision të Ekonomisë për ngritjen e saj, por ende nuk ka asnjë rezultat. I njëjta situatë ka ndodhur dhe me propozimin që kemi bërë ne për sportën, me të vëshën e shportës që ka qenë 6% për të ndihmuar sadopak qytetarët shqiptarë për të dalë nga kjo vështirësi ekonomike. Por duke që qeveria gjithmonë do që ta mbaj këtë popull të varfëruar, do që ta mbaj të shtypur për shkak se mund ta kontrolloj më lehtë. Ne kemi propozuar të vëshën e shportës 6%, kemi propozuar minimumin etik 200 euro që do të thotë, këto 200 euro nuk janë të llogaritur nga Partia Demokratike, po janë të llogaritur nga ekspertët më të mirë të ekonomisë shqiptare, të avokatit të popullit. Kemi marrë rekomandime nga të huajt dhe patjetër që ne kemi dalë në ky konkluzion që do të thotë minimumi jetik për 200 eurosh, do të thotë çdo dalje nga buxheti i shtetit që ndihmë ekonomike, qoftë ndihmë sociale, pensionet minimale duhet të fillojnë nga 200 euro. Ne jemi realistë, ne dimë se si funksionon shteti shqiptar, ku ka pensione që janë gati në nivele shumë të ulta, më pak se 200 euro, ka pensione që janë dhe 12.000 lekë të reja, ka dhe pensione të cilat në zonat rurale arrin deri në 8.000 lekë të reja, ose ndihma ekonomike që është gati 3.000 lekë të reja. Kjo situatë duhet të mbaroj një ore më përpara, Parlamenti Shqipërisë dhe Kuvendi duhet të rikthehet normalitetit për të ndihmuar qytetarët shqiptar, sepse në fund fundit jemi ne ata të cilët do të marrin vendime për të rinjtë dhe për pensionistët dhe për gjithë shtresat në nevojë. Faleminderit. Ngjesa përcaktimit të minimumit jetik e bën Shqipërinë një nga vendet i cili nuk siguron dhe nuk garanton burimet e jetës të qytetarëve. Minimumin jetik të tyre. Nga anketa e të ardhurave dhe nivelit të jetesës,
janë 576.000 shqiptar që jetojnë nën kufirin e varfërisë. Me më pak se 620 lek në ditë. Janë pensionist, janë 65.000 gra të familjeve që trajtohen me ndihmë ekonomike, janë persona me aftësi të kufizuar, invalid, persona që trajtohen me asistencë sociale si të papunë. Është detyrë e qeverisë caktimi minimumit jetik për hartimin e politikave për të përmush objektivin e parë të zhvillimit. Mi qëndrit të drejt me këtë mesaj ndërruar shikues, ndërkohë që tani do të ndiqni kryetarin e bashkisë të Tiranës, zotin Velia, i merë pjesë në mbjelljen e pembe të reja me gratë si për marse me rastin e 8 marsit. Kjo përpjekje bëhet e përditshme dhe jo vetëm njërë në vit, atër vërtet mund shojmë arritje më të mëdha, jo vetëm në emancipim, jo vetëm përfaqësimin politik, jo vetëm përfaqësimin në biznes, po dhe në atë përditshmërinë, dhe në fakt problemet më të mëdha ndodhin përditshmërinë. Dhuna që është kaq prezente dhe që glorifikohet si një arritje e madhe. Edhe unë besoj që më shumë se sa të apelojmë për emancipimin e grave dhe vajzave, në fakt duhet apelojmë për emancipimin e burrave dhe çunave. Se më rezulton që një pjesë e madhe e gjenerimit të dhunës edhe të kulturës së dhunshme, e promovimit të tipit dhunshëm si një personazh i rëndësishëm në shoqëri, është diçka që duhet ta kurojmë gjithë, por fillimisht tek burrat edhe tek djemt. Kështu që besoj që ky është një moment vërtet për të reflektuar çfarë burrash dhe djemsh rriten në këtë shoqëri, nëse ne kultivojmë dhunën edhe inkurajojmë dhe i themi dikujt bravo të qoftë që u sollë dhunshëm, po kjo fillon që në moshë të vogël dhe besoj që këtë detyrë e kemi të përbashkët. Ne në institucionet që drejtojmë, që janë shkollat, kopshtet, të çertet, ku një pjesë e madhe e fokusit është jo vetëm për të ushqyer stomakun, por për ushqyer zemrën edhe mendjen, mentalitetin e ri që duam të promovojmë në këtë qytet. Ndaj dhe besoj më shumë se çdo gjë tjetër, 8 marsi është një kujtesë që betejën nuk ka mbaruar. Mund të jenë fituar disa beteja të vogla, por beteja e madhe për emancipim është diçka që vazhdon për ditë. Sot e vlerësoj jashtë masë faktin që ne bashkuat me mbjelljen e pembëve si një mënyrë për të lënë një shenjë, një nishan në qytet, edhe e vlerësoj faktin që janë gjithë vajzat dhe gratë sipërmarrëse në një vend të vështirë për sipërmarrje, sidomos kur je grua dhe kur le të themi nuk ke mbështetjen e muskujve dhe tatit të fortit nga pas. Edhe ky është një lajm i mirë. Do thotë se nuk është më Shqipëria viteve 90, ka ndryshuar dhe me gjithë vështirësitë faktin që sot kemi goca dhe gra sipërmarrëse që ja dalin me sukses në një ambient macho, në një vend që sipërmarrja s'e ka pas pjesë të kulturës deri në fillim të viteve 90, po ky është një emancipim, po dhe një inkurajim i jashtëzakonshëm për goca të vogla që shohin tek secila prej jush dikë që ja ka dalë, dikë që kur të tjerët vinin baste kundra, i ka fituar ato baste, pra ka arritur të prodhojë sukses. Edhe unë besoj që secili prej nesh ka një thirrje të brendshme, ose në sipërmarrje, ose në një personazh publik si një mis ose zonjat tona duara harta që mbjellin lulet edhe që kurojnë atë make-upin e qytetit ton që ka nevojë të kurohet çdo ditë. Kështu që pavarësisht ku e kemi thirrjen për të shërbyer, nëse këtë shërbes e bëjmë me dashuri, e bëjmë me pasion edhe me modesti, unë besoj që secili prej nesh kontribon që me stolitë veta ta bëj qytetin vërtet më të mirë se ç'e gjetëm edhe ta lëmë më mirë në duart të tjera nesër. Bravo, bravo. Gëzuar, edhe shumë faleminderit për sot, ishte shumë kënaqësi, faleminderit shumë. Shumë gëzuar, mbarësi, edhe gjithë mirë, edhe shumë faleminderit për ndihmën. Shumë gëzuar, të fala shumë. Fala pak. Kjo është mullak, të pëlqen kjo apo do i tjetër? Këtë dua, shumë faleminderit. Gëzuar, mbarësi. Mirë, do vini nga një vazo të vogël në zyrë, kështu që gëzuar, faleminderit shumë. Doktor Gjumbaçi. Gjumbaçi. Ju të më kujtoj, gëzuar. Mbarësi. Ka me kështu një mullak për ke zyre. Fiks të dhe. Gjumbaçi unë tua. Ndërko që Dona tha, Gjumbaçi dua unë. Me vërtej, unë Gjumbaçi unë. Gëzuar, mbarësi, ishte shumë presi, faleminderit shumë. A e lulja parashë? Zemër, gëzuar, gjithë mirë, dhe shumë knajsi. Faleminderit shumë. Gëzuar, gjithë mirë. Bëtë shumë qefi, faleminderit. Shkët e të rëgoshë momës në fushkruj? Gëzuar, gjithë mirë, shumë faleminderit për sot, dhe vlerësoj shumë. Ju ndoj që të kryetarin e bashkisë Tiranës, zotin Velia, i shkojmë në një hapësirë publicitare tani. Muzika.
Rikthehemi drejt për drejt për të vijuar me edicionin e lajmeve. Një 58 vjeçare punon se e pastrim gjelbërimit në bashkinë e Delvinës u përplas për vdekje nga një automjet mëngjesin e sotëm. Shkëndije Halili u përplas nga një automjet e kësa kishte dal nga banesa dhe shkonte për në punë. Ajo u transportua në urgjencën e Sarandës dhe për shkak të gjendjes së rëndë që ishte do të dërgohej me helikopter drejt Traumës. Por si pasoi e plagëve të rënda që kishte marrë, 58 vjeçaria nuk mundi të mbijetojë dhe ndroi jetë. Një 15 vjeçar u plagos me thik pas një konflikti që pati me një bashkëmoshatar në lagjen 18 shtatori në Gjirokastër. Adoleshenti nga Tepelena u paraqiti plagosur në bark në spitalin e Gjirokastrës, ku i erdhën në ndihmë bluzat e bardha dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Sherri mes dy bashkëmoshatarëve ndodhi pas një konflikti që patën për motive të dobta jashtë ambienteve të shkollës mes me industriale. 15 vjeçari është shoqëruar në ambientet e policisë dhe hetohet për zbardhjen e ngjarjes. Identifikohen dhe shpallën në kërkim tre autorët të cilët një ditë më parë plagoson me armë zjarri 54 vjeçarin Agron Puka në fshatin Rill të Lezhës. Në pranga përfundoi edhe shënjestra e sulmit 54 vjeçari Puka, pasi nga hetimet rezultoi se edhe ai u përgjigj me armë zjarri ndaj tre autorëve, pistolet të cilën e mbante pa leje. Tre autorët, 31 vjeçari Amarildo Kola, 18 vjeçari Kevin Doka dhe 32 vjeçari Vincenz Tuku u shpallën në kërkim pasi akuzohen për bajtje paleje dhe prodhim të armëve dhe municionit. Nga hetimet rezultoi se pas një konflikti të mëparshëm për motive të dobta, tre persona tentuan të ndalojnë automjetin me të cilin lëviste Puka dhe më pas qëlluan me armë zjarri drejt tij. 54 vjeçari Puka u përgjigj duke qëlluar me armë zjarri ndaj tre autorëve, pistolet të cilën e mbante pa leje dhe u prangos për veprat penale, vrasje me dashje, mbetur në tentativë dhe mbajtje pa leje dhe prodhimi armëve dhe municionit. Policia zbuloi një bazë armatimesh të shumta në Babic të Vlorës, ku u arrestua dhe antari i dyshuar i një grupi kriminal i cili mendohet se ishte roje i bazës. Në operacion u sekuestruan snajpera, mina me telekomandë dhe municione të ndryshme. Mendohet se armët janë përdorur në disa atentate mafioze. Një bazë armatimesh me snajper, mina me telekomand dhe municione të ndryshme u zbulua nga policia në fshatin Babice Madhe në Vlorë, ku vu në pranga dhe posëduesi armëve, Luciano alias Albano Deraj, i cili është në hetim për kryerjen e dy veprave të rënda kriminale ndodhur disa kohë më parë në Vlorë. Dyshohet se armët janë përdorur në ngjarje të rënda kriminale, ndërkohë që janë sekuestruar edhe targa të grabitura, maska dhe mjete kamuflazhe të policisë apo të ushtrisë. Në një konferencë për media, drejtori i policisë së Vlorës Ermal Muçaj sqaroi se Deraj e ruante bazën e armatimit dhe dyshohet se ky i fundit është antar i një grupi të strukturuar kriminal. U bë mundur kapja dhe arrestimi i shtetasit më sipër dhe sekuestrimi i një sasie të madhe armatimit për shkruar si më poshtë. Një armë zjarri snajper e kalibrit 7.62 mm e montuar në gjendje luftarake me silencator. Pjesë përbërëse arme luftarake për formimin e dy armëve të tjera zjarri pushë snajpere. Një armë zjarri pistolete markës Zastava kalibër 10 mm me dy këra me fishek të pokti kalibri. Një armë tjetër pistolet me ngjyrë bronzi dhe një sasi prej 20 fishekve kalibrit 5.6 mm. Një armë kalibrit 12 mm e prodhim sovjetik, dy kuti plastike me material ndihmës për mirëmbajtjen e armëve snajpere, mine përshtatur me celular me eksploziv plastik, 7 kallëp lënd eksplozivi plastik të kapaciteteve ndryshme 200 dhe 400 gram, 4 silenciator me trup metalik me ngjyrë të zezë për armë të gjata të tipit snajpere kryesisht, 2 lbi optike termike me ngjyrë ushtarake me gjatësi 21 cm me shikueshmëri natën, 4 dylbi optike për pushë snajpere për shënjestrën larkësi, 2 pal dylbi optik vëzhgimi, aksesor plotësues, shënjestra optike të armëve të zjarrit, kuti plastike me 200 fishek 9 mm, sasi e madhe fishek është kalibër 7.65, 25 krëra automatiku fishek kalibri 7.62 mm dhe një sasi shumë e madhe municionit po këti kalibri. Mira fishek luftarak, kalibrëve të ndryshëm, aparate celular që dënështrojnë ekspertizës, radio marse në valet e drejtorisë vendore të policisë Vlorë, që janë sekuestruar.
Luciano alias Albano Deraj rezulton të jetë arrestuar edhe në Itali në tetor të vitit 2014, ku gjatë kontrollit të kryer ju gjetën armë zjarri dhe 34 kg marijuan. Gjithashtu në qytetin e Vlorës pak javë më parë u gjetë edhe një tjetër bazë armatimesh, e cila ishte kamufluar si dyqan për shitjen e veshjeve. Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimin në lidhje me denoncimin e Prinz Lekës, i cili pretendon se është dhunuar nga ish vjeri i tij Gjergj Zaharia dhe ish bashkëshortja Elia Zaharia. Konflikti u bë publik disa ditë më parë, ndërsa në media qarkulluan videot e filmuara nga vet Leka Zogu i dytë, ku shfaqeshin episodet të dhunës. Ishte pikërisht Leka Zogu ai që bëri 2 ditë më parë denoncimin në polici, ku pretendonte se ishte dhunuar me sendet forta dhe shkelma nga ish vjehri konflikt ku më pas ishte përfshirë dhe Elia Zaharia, me të cilën është në një proces divorci dhe ka një vajzë 3-vjeçare. Prokuroria bën me dije se po eton në bazë të kallëzimit të Leka Zogut për veprën penale dhuna në familje. Ndërkohë, prokuroria ka nisur verifikimet edhe në lidhje me publikimin e video sipas prokurorisë. Materiali kallëzues së bashku me video është depozituar në prokurorinë e Tiranës dhe nga verifikimet rezulton që zarfi ku është administruar prova nuk ishte hapur në momentin që video u publikua në media. Në lidhje me zbulimin e autorit të shpërndarjes së videos, është ngarkuar Agjencia e Mbikëqyrjes Policore për të kryer veprimet hetimore për kacë. Ndërkaq, Gjykata e Tiranës ka dhënë sot urdhra mbrojtje për Prinz Lekën dhe Elia Zaharian. Gjykata ka urdhëruar që çifti të mbajnë distancë 5 metra nga njëri tjetri dhe Leka të takojë fëmijën jo në prezencë të Elias, por të Dados. Kontribui për 39 vite në arsim në Shkodër dhe 7 marsi i këti viti ishte i fundit që e gjeti në klasë mes nxënës dhe mësuesen Juleta Sereqi. Pas një karriere të gjatë që kaloi mes vështirësive të shumta, mësuesja kërkon që figura e arsimtarit të ketë më shumë respekt nga qeveria apo komuniteti. Juleta Sereqi është një prej mësueseve më të njohura të Shkodrës, e cila prej 39 vitesh shërbeu në arsim. Dëshira e saj për të bërë mësuese nisi që në moshë të vogël, pasi prindrit e saj ishin arsimtar. Hera e parë që u fut në një klasë me nxënës ishte viti 1985, duke nisur punën mes vështirësive të asaj kohe në shkollat e fshatrave të Shkodrës, ndërsa prej vitesh jep mësim në shkollën 9-vjeçare Branko Kadia, ku do të mbyll karrierën e saj të gjatë në arsim. E kam ni qysh në fëminin tim me një gjatë të tillë. E në është ta kjo kënë ojo gjaj që mu më ka shty me kënë një mësuse. Kam fillu punën në 1985, janë 39 vjetë punë. Kam fillu punën si gjithë mësusit e asaj kohë në fshatë. Mas disa vite është kam vazhdu në qytetë. Për hirë zvërtetës ose për dëshiren që kam pas, kam punu në tana nivellet e shkollave, në tana lëdojt e detyrave në shkollë edhe në arsimë. Duke fillu nga mësuse e klasë parë, dhe e mësuse në maturës. Dhe me thanë, e kam prej arsimin në tana nivellet e ti. Gjithmonë jam një pranë shkollës, tanë jetën teme, dhe e resim jetë, është 7 marës i fundit që vëstaj si mësuse. Momentet kritike gjatë karrierës 39 vjeçare ishin të shumta për mësuese Juletën, si trazirat e 97-s, kur mësimi zhvilloi me qepena të ullur në shkolla, vetëm që mësimi të mos ndalej. Kanë momente vështira. Në atë shtatën. Ma i mend që kena punu me të rabat ullëna në vitet në atë shtatë, për mas me lanë mësimin, pa ba. Delshim, bashim mësimin, vishim për në të mërshim fëmit, për mas me shkëput në nxënësit për shkollë. Komunikimi mësuesve me nxënësit mbetet gjithmonë çelësi i suksesit për mësuese Juletën. Shumë nxënës me etiketojnë si liberale. Unë të kisha thënë se jam një mësuese që i du nxënësit, dhe i konceptojnë nxënësit të njihen të lirë dhe të qetë në klasë. Mësuesi duhet të jenë korrekt, duhet të jenë modeli sjelljet, duhet bajnë një ma gjanë ma me të kujdes, duhet bajnë komunikimin me nxënësit. Nxënësit venëre çdo fjalë që mundet me thanë mësuesi. Edhe mësuesi është një model e duhet me kanë një model i mirë për nxënësit. Shkolla dhe arsimi ka nevojë për ndryshime, thot mësuese Juleta, ndërsa tregon se figura e mësuesit meriton më shumë respekt nga qeveria dhe komuniteti. Janë disa gjana në bosht që duhet që ta bajnë zansin më afru të shkolla dhe të njëhen më afrë shkollës,
se sa njëhen sot realisht. Unë besoj se mësuesi meriton më tepër respekt se kaq. Nga shoqëria në përgjithësi, nga qeveria, nga komuniteti, nga prindërit, kjo gjë i bën më mirë shoqërisë se sa mësuesit. Rriteni vlerësimin ndaj figurës së mësuesit, është e rëndësishme shumë, sepse ka mesazhin shumë të madh dhe ka ndikimin shumë të gjatë. Nuk rregullohet shkolla me ca kurrikula ose me ca ligje, nëse nuk ndryshon baza, nuk ndryshon mësuesat, nuk ndryshon impakti i shkollës në shoqëri edhe impakti i shoqërisë në shkollë. Mësuese Juleta pas këtij 7 marsit i fundit për të do të ndihet me mangët pa shkollë, nxënësit dhe kolegët e saj, ndërsa ka edhe një mesazh për mësuesit e rinj. 39 vite punë kalune, sikur mos të ishin gjëra, gjithmonë jam një e vlerësuar, më kanë ofruar, më kanë mbështet. E kanë vlerësu punën tëmë dhe me të vërtetë jam mirënjohës. Kam mesazh për mësuesit të ri, do t'i lutesh atë shkojnë me bindje në shkollë që janë të kry një punë më të rëndësishme se një punë e zakonshme ose një detyrë e zakonshme. Ta konceptojnë si mision, edhe ta duan. Por t'i duan nxënësit rradhën e parë më ndaj punë. Po nuk i deshtë nxënësit nuk je kur mësuesi suksesshëm. Juleta Sereqi është një prej mësueseve më të njohura në Shkodër, duke qenë se shërbeu në disa shkolla, në drejtorinë rajonale të arsimit dhe tashmë vijon në këto ditë fundit karrierën e saj si mësuese dhe nën drejtore e shkollës nëntëvjeçare Branko Kadia. Në ditën e mësuesit nuk mund të mungonin urimet nga bankat e muzeut të arsimit në Korçë, ku mësuesja Mimoza Marko ndan eksperiencën mbi 30 vjeçare si mësuese dhe pedagoge në qytetin e Korçës. Mësuese Mimoza shpreh se mësimdhënia nuk duhet të jetë thjesht një profesion, por mbi të gjitha mision drejtudhës së dijes. Markon e gjejmë në bankat e muzeut të arsimit në qytetin e Korçës, ku na rrëfen eksperiencën e saj mbi 30 vjeçare si mësuese e gjuhës shqipe dhe e letërsisë. E rritur në një familje arsimtarësh 64 vjeçarja, kujton periudhën e fëmijërisë si një nga kohët më të bukura të jetuara mes veprash letrare, me të cilat u rrit dhe edukoi breza të tërë. Mësuesia njëherë dua të them është profesion, jo vetëm profesion i bukur, por nuk është thjesht profesion, është mision. Dhe njeriu kur e zgjedh të bëjë mësuesinë, duhet të ketë pasionin e radhë parë. I desha nxënësit dhe desha të kryej sa më me nder dhe besoj që e kam arritur rezultate. Ne takojmë edhe sot nxënës që i kemi pasur në vite dhe ata na flasin me respekt, me përzemërsi dhe ne ndjejmë një kënaqësi të papare. Mësuesi, ky është vlerësimi më i madh që mund të marrë mësues. Unë kam nënën time mësuese dhe baban e kam pasur mësues, me një fjalë ne kemi edhe djalin e kam mësues prap. Dhe shikoj që mamaja time tani është e moshuar natyrisht, po çdo 7 mars si vin buqetat me lule edhe ato fletët që e falenderojnë në nxënësit dhe ajo mund të them që rinohet. Për gjatë karrierës së saj, Mimoza shërbeu për 5 vite dhe si pedagoge jashtme në Universitetin Fanoli të Korçës. E gjendur mes nxënësve dhe studentëve për shumë vite, mësuesja pohon se rolet arsimtarit dhe marrëdhënia me nxënësit apo studentët ka ndryshuar shumë. Kam dhënë edhe në universitet, si pedagoge jashtme, 5 vjet sintaksën. Më merë malli për mësimdhënien dhe thashë kur takoj nxënës që më flasin me dashuri dhe me përzemërsi, është një kënaqësi e paparë. I shohin tek të rinjtë që ecin, që bëjnë karrierë, që ecin përpara dhe ne ndjejmë kënaqësi të paparë. Rastësia më e bukur e këtij 7 marsi për Mimozën ishte mësuesja e saj, Eleni Taçi, e cila e gjeti në bankat e muzeut të arsimit, si dikur në bankat e shkollës së saj. Ishte një takim emocionues, teksa në ato pak sekonda folën edhe për marrëdhënien e tyre mësues-nxënës. Ja ku është mësuesja time e dashur, Eleni Taçi, që e zura në goje. E kam pasur mësuese në 8 vjeçare dhe kam një respekt dhe dashuri të madhe. Është zonja Eleni Taçi, mësuesja ime, për të cilën ruaj një konsideratë veçantë. E dua dhe kam, thashë janë model, mësuesit janë model në formimin tonë. Dhe them që kanë lënë gjurmë të pashlyera. Edhe Moza ka qenë një nxënës e mrekullueshme. E ditur, e zgjuar, kërkuese sa më shumë për të mësuar dhe për të ecur. Për të krijuar.
Profesioni i mësuesit duhet të shihet si mision, pasi figura e tyre mbetet model për brezat që rriten. Ky ishte mesazhi që mësuese Mimoza përcolli në këtë fest, dedikuar pikërisht atyre, misionarëve të dijes. 3.000 libra të rinj u shtuan bibliotekave të shkollave dhe Universitetit të Qarkut të Korçës. Prefekti i këtij qarku, Nerti Ljole, në bashkëpunim me disa shtëpi botuese dhe Akademinë e Shkencave, i dhuroi këto libra në ditën e mësuesit me qëllim që nxënësit të jenë gjithmonë më shumë pranë librit dhe leximit. Prefekti i Qarkut të Korçës, Nerti Ljole, ka zgjedhur një mënyrë të veçantë për të uruar 7 Marsin për mësuesit, roli të cilëve është i madh në edukimin e brezit të rinj dhe në zhvillimin e gjithanshëm arsimore kulturore të kombit. Edukimi është i pandar nga libri, ndaj Ljole, për të dytin vit radhazi në bashkëpunim me shtëpitë botuese dhe Akademinë e Shkencave, organizoi ceremoninë e dhurimit të librave në gjimnazin e qytetit Themistokli Gërmenji. Ky është viti i dytë në fakt që organizojmë një aktivitet të ngjashëm, edhe predispozita është që ta kthejmë një lloj tradite. Për këtë vit kemi mundësuar rreth 3.000 tituj të grumbulluar edhe ne kemi menduar që ato t'i shpërndajmë në të 30 gjimnazet e qarkut ton. Pa tjetër një fond i posaçëm do i dedikohet edhe fondit të bibliotekës e universitetit edhe të bibliotekës së qytetit. Mesazhi në këtë lloj aktiviteti është për t'ju përcjellë të rinjve ndjeshmërinë që të jenë gjithmonë pranë librit, edhe në rrethanat kur teknologjia ka një ndikim jo të vogël në jetën tonë. Edhe me këtë rast do doja t'ju përcjell nga një urim shumë të përzëmërt mësuesve të kësaj shkolle, të gjithë qarkut ton, po edhe të gjithë Shqipërisë, pse jo, ditën e 7 Marsit. Një pasuri që i shtohet bibliotekës shkollës sonë, por besoj edhe bibliotekave të shkollave të tjera, të janë rritje sociale ato që kanë zënë pjesën më të madhe të kohës të nxënësit dhe ne duam t'i tërheqim drejt librit. Nga ky aktivitet, Ljole përcolli urimin për mësuesit, duke dhënë njëkohësisht edhe mesazhin mbi rëndësinë e librit të leximit. Ju ndoqët edicionin e lajmeve në News 24, për më gjyrëftëm klikoni në balkanu.com për lajmin më të fundit, ku mund të ndiqni edhe për mes live streamit, se në kanalin ton zyrtar në YouTube, News 24 Albania. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, Mirota Kofshe.